Ndodhem pranë shtëpisë fëmijës në Vlorë, aty ku janë 24 fëmijë që ndodhen në këtë në shtëpinë fëmijës në Vlorë, fëmijët që cilët ndodhen në mosha janë prej moshës 3 muajsh deri në 6 vjeç, ndërsa prej datës 13 mars në këtë shtëpi fëmijës në Vlorë qëndrojnë 6 punonjëse, janë 4 kujdestare, 1 sanitare dhe 1 gjyqnjere, të cilat nuk janë larguar për asnjë ditë drejt banesave të tyre, duke ardhur në ndihmë 24 fëmijëve dhe duke qëndruar pranë tyre. Komunikimet gjatë gjithë kësaj periudhe me familjet e tyre, të cilat natyrisht u kanë munguar, i kanë bërë thjesht nëpërmjet telefonit apo rrjeteve sociale, ndërkohë që pranë meje në këtë moment ndodhet edhe Denisa, një prej kujdestareve të shtëpisë së fëmijës në qytetin e Vlorës, me cilën edhe mund të flasim në këtë moment dhe mund na shpjegoj Denisa pikërisht edhe se si janë ndier gjatë gjithë kësaj periudhe në cilën ndodhen në shtëpinë e fëmijës në Vlorë. Denisa, mirëmëngjes. Si ka qenë kjo periudhë për ju gjatë gjithë kohës që keni qëndruar në shtëpinë e fëmijës të ngujuar prej datës 13 mars? Elton, më fal, para se të vazhdojmë, mund të vetëm të zhvendoseni pak, pasi në kamera dukesh vetëm ti dhe nuk e shohim edukatoren. Pra zhvendoseni pak. Denisën do ta afroj në kamerë. Po, afroj pak më tepër, a dhe në këtë mënyrë mund të shiheni të dy. Faleminderit. Po. Atër, Denisa, si ka qenë kjo periudhë në cilën ju prej datës 13 mars që ndroni të mbyllura, jeni 6 punonjës e cilat u vinë në ndihmë tyre 24 fëmijëve? Ka qenë një punë e lodhshme, një punë impenjative dhe një punë, një përkushtim i jashtëzakonshëm, me gjitha të neve e kemi kaluar me sukses. Uroj edhe shpresoj që edhe grupi që do të bëjë të njëjtën punë si ne. Ka pasur parasysh që kemi pasur edhe suportin e drejtoreshës, mjekut, psikologës, dhe jemi munduar që të bëjmë më të mirën. Si keni komunikuar me familjet dhe kësaj periudhe? Vetëm me telefon edhe në përmjet rrjeteve sociale, është që ne pa mundu të mëhen që neve të dilim askur edhe një orë të vetme. 24 fëmijë të cilët qëndrojnë për ditë me juve, ju kanë ofruar ndihmën mjekësore, ju kanë ofruar çdo gjë tjetër që mund të ka qenë nevojshme për ta fëmijë, ata janë nga mosha 3 muaj deri në 6 vjeç. Po, kemi bërë çdo gjë që do bënte nëna në familje, në mungesë të, sepse këta janë të gjithë fëmijë pa asnjë lloj mbështetje. Gjithashtu kemi pasur edhe suportin e jashtëzakonshëm edhe të mjekut, ka ardhur, ka vizituar fëmijët, por edhe nëpërmjet telefonit. Sa ju ka munguar familjet gjatë kësaj periudhe? Patjetër që shumë, se përveç pjesës që kemi qenë larg, çdo kush nga ne ka pasur edhe përvoja të tyre personale, dikush sëmur, dikush një gjë tjetër. Po. Do të jeni prej datës 13 mars, kur do të largoheni dhe kur do të vi stafi tjetër që do të zvonsoj juve? Në datën 1 maj do vinë një grup i ri prej 6 vetësh, sërish 4 kujdestare, një sanitare dhe një guzhunjere. Denisa, të falenderoj shumë dhe ju jeni heroina dhe dueni përshëndetur dhe dueni vlerësuar maksimalisht për këtë çfarë po bëni deri tani. Faleminderit juve. Sula, kemi qenë me Denisën, një prej kujdestareve në shtëpinë e fëmijës në qytetin e Vlorës. Janë 6 veta të cilën ndodhen brenda dhe ne brenda nuk mund të futemi për vetë faktin sepse janë fëmijë të moshës së vogël, siç e thash, nga 3 muaj deri në 6 vjeç. Unë të falenderoj, Elton, për këtë lidhje, është me të vërtet për të lavdëruar shumë vetë sakrifikimi i këtyre mësuesve, këtyre edukatorve që shkon përtej kryerjes së detyrës. E vërtet, kjo është e vërtet.